barbarizmi, feja dhe qeveria. Njerëzimi ka kaluar në përfaza të ndryshme të zhvillimit social dhe politik, nga shoqëritë primitive barbare deri te civilizimet komplekse të sotme të mbështetura në institucionet e fesë dhe qeverisë. Ky artikull synon të hedhë dritë mbi transformimin e jetës njerëzore përmes këtyre fazave, duke eksploruar ndikimet e tyre mbi lirinë, lumturinë dhe drejtësinë. Në fillimet e historisë, njerëzit jetonin në grupe të vogla nomade të organizuara rreth mbijetesës përmes gjuetisë dhe mbledhjes. Këto shoqëri primitive, shpesh të quajtura barbare, karakterizoheshin nga një mënyrë jetese e thjeshtë dhe e drejtpërdrejtë, ku individët ishin të lidhur ngushtë me natyrën dhe me njëri tjetrin. Nuk kishte institucione komplekse që të impononin rregulla dhe ligje, morali dhe etika zhvilloheshin natyrshëm nga nevoja për bashkëjetesë dhe mbështetje të ndërsjellë. Në këtë kontekst, liria individuale dhe kolektive ishte një element thelbësor i jetës së përditshme. Me kalimin e kohës dhe zhvillimin e bujqësisë rreth 10.000 vite më parë, njerëzit filluan të krijojnë vendbanime të përhershme dhe të formojnë shoqëri më komplekse. Kjo periudhë shënon lindjen e qytetërimeve të para, ku strukturat fetare dhe politike filluan të luanin një rol të rëndësishëm në organizimin e jetës së përditshme. Feja u bë një mjet i fuqishëm për të kontrolluar moralin dhe sjelljen e individëve, duke ofruar përgjigje për pyetjet ekzistenciale dhe duke justifikuar normat dhe rregullat shoqërore. Në të njëjtën kohë, qeveria u zhvillua si një strukturë formale për të imponuar ligjin dhe rendin, duke përdorur forcën dhe frikën për të mbajtur kontrollin mbi popullsinë. Kombinimi i fesë dhe qeverisë krijoi një sistem të ndërlikuar kontrolli dhe nënshtrimi që siguroi stabilitetin dhe qëndrueshmërinë e shoqërive të mëdha. Feja justifikonte autoritetin e qeverisë, ndërsa qeveria mbështeste strukturat fetare dhe përdorte fuqinë e saj për të imponuar rregullat e saj. Në këtë mënyrë, njerëzimi u zhyt në një sistem kompleks ku liria individuale dhe lumturia shpesh sakrifikoheshin në emër të rendit dhe sigurisë. Në këtë artikull do të shqyrtojmë në detaj këto faza të ndryshme të zhvillimit social dhe politik, duke analizuar se si strukturat fetare dhe qeveritare kanë ndikuar në jetën e përditshme të njerëzve. Do të eksplorojmë gjithashtu se si këto institucione kanë formuar konceptet e lirisë, lumturisë dhe drejtësisë dhe se si ndikimet e tyre vazhdojnë të ndihen në shoqëritë moderne. Përmes një analize të thellë dhe historike, synojmë të kuptojmë më mirë se si mund të krijojmë një shoqëri që balancohet mes rendit dhe lirisë, duke promovuar mirëqenien e vërtetë për të gjithë individët. Prejardhja e njerëzimit, barbarizmi si një kohë e lirisë dhe harmonisë. Para se të fillojmë të diskutojmë mbi ndikimin e fesë dhe qeverisë, është e rëndësishme të kuptojmë prejardhjen tonë si specie. Gjurmët më të hershme të Homo sapiens datojnë rreth 300.000 vite më parë në Afrikë. Njerëzit e hershëm jetonin në grupe të vogla nomade, të përbëra nga gjuetarë dhe mbledhës. Këto grupe mbështeteshin në bashkëpunimin dhe ndarjen e burimeve për të mbijetuar. Në këto shoqëri primitive, liria individuale dhe kolektive ishte një element kryesor. Nuk kishte pronësi të përhershme mbi tokën ose burimet, gjithçka ishte e përbashkët. Morali dhe etika zhvilloheshin natyrshëm nga nevoja për mbijetesë dhe bashkëjetesë. Në vend të ligjeve të shkruara, normat shoqërore dhe sjelljet e pranuara u zhvilluan përmes traditës dhe praktikave të përditshme. Shpike e fesë, kontrolli i moralit dhe nderit. Me rritjen e popullsisë dhe zhvillimin e bujqësisë rreth 10.000 vite më parë në periudhën e Neolitit, njerëzit filluan të krijojnë vendbanime të përhershme dhe të zhvillojnë shoqëri më komplekse. Kjo periudhë shënon lindjen e qytetërimeve të para, si ato të Mesopotamisë, Egjiptit dhe Indusit. Në këtë kontekst të ri, feja luajti një rol të rëndësishëm në organizimin dhe kontrollin e shoqërisë. Tempulli dhe priftërinjt u bën qendrat e pushtetit dhe autoritetit. Feja ofronte përgjigje për pyetjet ekzistenciale dhe justifikonte rendin shoqëror dhe politik. Mitet dhe legjendat fetare përcaktonin normat morale dhe rregullat e sjelljes, duke u bërë bazat për kodet ligjore të mëvonshme. Feja dhe shoqëritë e parë qytetare. Qytetërimet e hershme zhvilluan sisteme të ndërlikuara fetare që integruan jetën politike dhe sociale. Për shembull, në Mesopotami, zigurati ishte jo vetëm një qendër fetare, por edhe një qendër administrative dhe ekonomike. Në Egjiptin e lashtë, faraonët konsideroheshin perëndin në tokë, duke ndërthurur autoritetin fetar dhe politik në një figurë të vetme. Kodi i Hammurabit, një nga kodet më të vjetra të ligjit të shkruar, rreth 1754 PS, është një shembull i qartë indikimit të fesë mbi ligjin dhe moralin.
Kodi përmban ligje që rregullojnë çdo aspekt të jetës së përditshme, nga tregtia dhe martesa, deri te ndëshkimet për krime, të gjitha të justifikuara nga autoriteti hyjnor i mbretit. Lindja e qeverisë, institucioni i kontrollit total. Ndërsa qytetërimet u bën më komplekse, nevoja për institucione që të menaxhonin burimet dhe popullsinë u bë më e dukshme. Qeveria u krijua si një strukturë formale për të organizuar shoqërinë, për të imponuar ligjin dhe për të mbajtur rendin. Një nga shembujt më të hershëm të një qeverie të organizuar është ai i qytet-shteteve të Mesopotamisë. Secili qytet-shtet kishte një mbret që sundonte me autoritet absolut, i mbështetur nga një burokraci komplekse që përfshinte administrues, ushtar dhe zyrtar fetar. Në Greqinë e Lashtë, demokracia athinase paraqet një tjetër formë të qeverisjes, ku qytetarët e lirë kishin mundësinë të merrnin pjesë në vendimmarrje. Megjithatë, edhe në këtë sistem, fuqia ishte e përqendruar në duart e një elite të vogël. Evolucioni i qeverisë dhe kontrollit shoqëror. Me kalimin e kohës, strukturat qeveritare u bën më të sofistikuara. Perandoria Romake, për shembull, zhvilloi një sistem të gjerë ligjor dhe administrativ që shërbente për të kontrolluar një territor të madh dhe popullsi të ndryshme. Ligji Romak dhe legjionet ushtarake siguronin që autoriteti i perandorit të mbetej i pacenuar. Pas rënjes së perandorisë romake, Evropa përjetoi një periudhë të gjatë të decentralizimit dhe kaosit, të njohur si Mesjeta. Në këtë kohë, Kisha Katolike Romake u bë institucioni më i fuqishëm në Evropë, duke luajtur një rol të dyfish si autoritet fetar dhe politik. Papati dhe mbretërit evropian shpesh bashkëpunonin për të mbajtur kontrollin mbi popullsinë, duke përdorur fen për të justifikuar autoritetin e tyre. Reformimi dhe ndikimi mbi shoqëritë moderne. Rilindja dhe reforma protestant sollën ndryshime të mëdha në strukturat shoqërore dhe politike të Evropës. Ndërsa fuqia e Kishës Katolike filloi të dobësohej, shtetet kombëtare filluan të forcojnë autoritetin e tyre. Revolucioni industrial dhe ndërtimi i qeverive moderne sollën një fazë të re të kontrollit social dhe ekonomi. Në shekullin e 20-të, sistemi komunist dhe ai fashist treguan se si qeveritë mund të përdorin ideologjitë për të kontrolluar dhe nënshtruar popullsinë. Në vendet demokratike, edhe pse individet kanë më shumë liri, qeveritë ende luajnë një rol të rëndësishëm në rregullimin e jetës së përditshme përmes ligjeve dhe politikave publike. Reflektim mbi lumturinë dhe lirinë. Kur e krahasojmë periudhën e barbarizmit me shoqëritë moderne, duket se njerëzit e hershëm kishin një ndjenjë më të fortë të lumturisë dhe lirisë. Ata ishin më të lidhur me natyrën dhe me njëri tjetrin, dhe nuk ishin të ndikuar nga strukturat komplekse dhe shtypse të fesë dhe qeverisë. Megjithatë, është e rëndësishme të pranojmë se kjo perspektivë është idealiste dhe nuk merr parasysh sfidat dhe vështirësitë e jetës primitive. Studimet antropologjike tregojnë se shoqëritë e gjuetarëve mbledhësve, si ato të sanëve në Afrikën Jugore, kanë nivele të larta të kënaqësisë me jetën dhe kohezionit social, pavarësisht mungesës së teknologjisë moderne dhe strukturave komplekse të qeverisjes. Ky fakt na nxit të reflektojmë mbi natyrën e vërtet të lumturisë dhe lirisë dhe mbi mënyrën se si institucionet tona moderne mund të na ndihmojnë ose të na pengojnë në arritjen e tyre. Në përfundim, ndërsa njerëzimi ka bërë përparime të mëdha në teknologji dhe organizim shoqëror, është e rëndësishme të reflektojmë mbi çmimin që kemi paguar për këto arritje. Feja dhe qeveria, të cilat kanë luajtur role të rëndësishme në krijimin e rendit dhe qëndrueshmërisë, gjithashtu kanë kontribuar në kontrollin dhe nënshtrimin e individëve. Duke kujtuar të kaluarën tonë të thjeshtë dhe të lirë, mund të kërkojmë mënyra për të krijuar një shoqëri që balancon rendin dhe lirinë dhe që promovon lumturinë dhe mirëqenien e vërtetë të të gjithë individëve. Kjo histori na ofron një mundësi për të reflektuar mbi të kaluarën dhe për të menduar për të ardhmen. Nëse mund të mësojmë nga gabimet dhe suksesi i të kaluarës, mund të krijojmë një shoqëri që respekton lirinë individuale dhe kolektive, promovon lumturinë dhe siguron drejtësi për të gjithë.